e ne jemi këtu tash studio. Për me vazhdu rrjedhën e programit, me të ftuarin që i kemi për sonte, gjithçka rreth datës 8 prill, kam kënaqësinë t'ju prezantoj me gazetarin Denis Galushin. Denis, mirë se na ke ardhur. Përshëndetje, mirë se ju kam gjetur. Me mimikat e fytyrës thash më se huqa emrin kështu në fillim, se kam shprehi pak. Jo, jo. Çu ke kalu sot? Fillimisht uri me festën edhe në formë fizike tash. Çu ka shku sot dita për juve? Gjithë aktivitetet vetë se ka nisë ka herë, kështu që i keni ndjekë gogja shumë një agent kështu për juve. Faleminderit shumë Ekzona për ftesën, së pari ju edhe Kanal 10, për interesimin medial që bëni në këtë ditë të veçantë të 8 prillit, vit jubilar, viti 50 i kremtimit të ditës botërore Rome. Unë për e minisi këtë bisedë me një thënë, njësë të thotë, asë njëherë s'kemi të drejtë e quëmi kombi qytetruar duke mësuar gjuhët e huaja, por qytetrimi ndodhë me mësimin e gjuhës e vetë, të thotë e kremë qabej, pra ndaj unë për e fillë emisionin me gjuhën Rome, duke thënë gjithve la qirat haj bakhtalo saj romenge o parështo bërsh, jubilarun o bërsh e lumjako e sah romengo. Falenderit shumë, kishte pra një falenderim dhe një urim në gjuhën Rome për gjithë Rom të botës, një falenderim për ata. Sa i përket aktiviteteve, sot ka qenë një dit edhe pak jo e zakon, por e veçan themi, edhe donë se në pandemi ka pasur aktivitete institucionale, ku kam pasur vizita nga partit politike të përfaqësuesve të komunitetit Rom, konkretisht në qeverinë e Republikës së Kosovës, ku janë pritur nga kryeministri zotri Albin Kurti, pasaj nga presidente Azonia Vjosa Osmani dhe kryeparlamentari zotri Gloko Njumca. Ishte një delegacion ku nëse media i kam përcjell, ka qenë delegacioni nga partia Levizia përparimdare e Romëve të Kosovës, me një delegacion i përbër nga artist, aktor, pasaj pjestartë të shoqërisë civile, të cilët kanë kontribuar në këtë 50 vjetor me punën e tyre të palodhshme, dhe lideri i kësaj partie, Erxhan Galushi, deputeti në parlamentin e Kosovës, ka së bashku me partinë e tij dhe me këtë delegacion kanë dashur ta tregojnë dhe ta promovojnë historinë dhe kulturën dhe traditën tonë nga ata të cilët asnjëherë nuk janë lodhur duke kontribuar që romizmi dhe romanipe të promovohet në mënyrën më të mirë të mundshme. E lidhë shumë bukur këtë pjesën e zhvillimit edhe të aktiviteteve dhe prezantimin që e patët, po nëse kthehemi pas 8 prillit në konferencën e Londrës, kur edhe vetë u vendosi një datë kështu ndërkombëtare për të shënuar historia dhe festimin e traditës së kulturës Rome, tregona këtë rrugtimin viti 50, janë më shumë se do të thotë pas dekada faktikisht që shprehci aktivizëm edhe gjithçka tjetër, që kanë qenë këto vite në kontura më trasha, kështë. Faleminderit shumë, Ekzona, për këtë pyetje. Pra, është pa mundshme të flasim për Romën dhe Kongresin e partë të Romëve, ose për romanipen e të mos kthehemi në një retrospektiv të vitit 1971, ku mbahet edhe Kongresi i parë në Londër, konkretisht në afër Orpingtonit të Londrës, në mbretërinë e bashkuar, apo në Angli, ku mbledhen përfaqësues 23 delegat, ose përfaqësues të nga e gjithë bota në nënvëzhgimin në Kanadas, Indiz dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Këta delegat mledhen me një emër, me një zemër dhe me një shpirt, duke i përfatsu dhe duke u thirë në emrin e 30 milion romëve e më shumë, ku i marrë disa vendimet të rëndësishme në këtë kongres i cilë është organizur në Orpington të Londrës. Pra, vendimi i parë ka qenë unifikimi i gjitha emrave ose komuniteteve dhe fiseve romë, falni, dhe të gjithë romët të thiren me një emën rom, që do thot njeri dhe roman jesh, dhe hekja ose zhdukja emrave pejorative, në anën tjetër është vendosur për himnin Gjellëm Gjellëm, dhe po ashtu është vendosur edhe për gjuhën rome, që pra që për romët të flitet gjuha rome dhe romishtja. Edhe pse në këtë kongres do thotë një kanë qenë edhe 5 komisionet të cilët kanë qenë duke ushqyrtu, ose themi duke ishqyrtuar disa profilet të përdeqme me cilat romet balafaqohen si kultura, edukimi, arsimimi, gjendja e tyre në jetën e përdiqme ose status i tyre jetësor. Konfirmimi i tyre vjen edhe në kongresin e 4 duke mbajtur në Poloni, ku zyrtarizohet data e 8 prillit me delegat të shumë nga gjithë bota dhe zyrtarizohet data e 8 prillit si dita botërore e komunitetit rom. Dërsa, në kongresin e 2 në vitin 1978 mbledhen edhe në kongresin e 2 i organizuar nga
Romi, Hollywoodiani, Yul Brynner, i cili e ka organizu këtë kongres, ku merë pjesë edhe albanologu nga Kosova, Nusret Sehersoj, indjeri tashmë, edhe për ndendert e ti, për kontributin e ti, sot e kemi edhe një lagje në Prizren, i cila quhet Nusret Sehersoj. Pra nga viti 71 dejt në vitit nimi, dejt sot në vitin 2021, janë vajtur gjithë një, në fakt ju në majtur plot 10 kongrese dhe ma i veçanti, si cili ka pas dënuar peshen e ti, po i veçanti ka sen kongresi par, kongresi i dyt, i katërti dhe i pesti, ku mbat në praktik që kisë ku, është një thënje e artë, kisha me thonë nga delegat të Çekisë dhe mbar botë, ku thonë dhe mbar botë, që thonë Romët nuk kanë shtëpi, nuk kanë shtetë, por se bota është shteti i Romëve. Dhe sot anë mbanë botës, pra jetojnë më shumë se 30 milion Romë, edhe pse unë e thëmë këtë thënje që ndonë se ne jemi etnikisht 30 milion Romë, por terminologikisht jemi 8 miliard, sepse edhe Ekzona është Rome, edhe shikuesit tanë janë Romë, edhe producentet janë Romë, edhe kameramanet janë Romë, sepse fjala Romë do të thot njëri dhe Roma njerës, apo jo? E ke lidhë interesant këtë pjesën edhe të thënjeve, dim që e ke përqejfe edhe shumë pasion edhe pjesën e ledzimit edhe kjo ndimon që pasaj ta portretizosh edhe mirë më figurative, mendimin edhe e përmend edhe aspektin kulturor, ndikimin e Romëve dhe ngritjen e tyre, ka shumë emra, pa dushim do shta që i kam falë shumë si letërsi, si artit në përgjësi, do e kemi në vazhdem edhe një lidhje direkte me kolegën to që të na flasë për një shfaqje të organizuar nga artistët Romë, po me juve diskutojmë për figurat më eminente ndoshta që e kanë përfaqësu popullin Rom. Po, pa tjetër. A e kemi tash lidhjen apo pas? Pas pak do e kemi, tutja. Faleminderit Ekzona, unë si gazetar gjithnjë kam hulumtuar edhe të themi, para sa të filloj të merrem me gazetarinë, gjithmonë ka qenë ajo pyetja e nga profesorët, qoftë edhe nga shoqëria, kur e kanë taku një pjesëtar të komunitetit i cili është treguar kualitet, ka treguar fakt kualitet në profesionin dhe profilin e ti profesional që ka i përfatëson, dhe gjithmonë ka qenë ajo pyetja, ha, dhe ti koke Roma, ose jo, është e pamundshme që një profesor, një jurist, një ekonomist, ose një artist edhe një aktor tjetë i komunitetit Romë. Pra gjithmonë jemi pa dhe vazhdojmë të shihemi, nuk e di pse që vim prej një planeti tjetër, ndërsa kjo më ka bërë mu që në pyetjen a edhe ti e Romë, ose mund t'jesh ose krenari e shkollës në hapjën e dyrëve të gjimnazit, ose shkollës filore, pra me tendencën, ose me gjithnje me atë shikim që nuk mund t'jesh pjestari komunitit Romë, dhe ti ose shumë të tjerë, ose denisa tjerë të cilët janë të zotët në përfasimin e tjene. Dhe kjo më ka bërë që t'hullumtoj dhe t'studioj me gazdari, ku i kam parë dhe i kam gjetur disa emra të cilët vinge prej komunitetit tanë, ashtu që kanë dhonë, themi, kontribut e jarë zakonçmëm në dërasat e teatrit, në kinematografi, në armë përgjësi, por edhe në sport. Duke filluar, unë thash, në kongresin e parë 78-ës, fakt kongresin e dytë ku organizon Yul Brynner. Yul Brynner e dim kush ka qenë, jeni mbrej mbretërve ose yjeve hollywoodiane, paste është aktoria Rita Hayworth, paste morim edhe artistën tjetër avantgarde, kemi sot një art avantgarde, po çfarë të themi për Pablo Picasso ose Charlie Chaplin, e pastaj me mikrofonin e art dhe levizet e ti skenike, artistike dhe Elvis Presley, çfarë të themi edhe me dorën e djathtë të njeriut, bokserit, që ka rahë dhe Vladimir Klitschkon, këtë rast Tyson Fury dhe djali agjës i ti që është Billy Sanders që vim prej komunitetit tonë, që ka të themi edhe për mbretreshën e muzikës Rome, Esma Recepova, që farë të themi pastaj edhe me lojtarë tjerë të futbolist që vim prej komunitetit Rome, ku Arezhma, mandej është Silva, është lojtari që ka marë që i luan për Manchester City-n, shumë aktivist dhe shumë aktor tjerë të cilët e kanë dhënë një kontribut të madhë në ruajtjen e gjuhës dhe kulturës dhe promovimit të Romë. Sidomos nëse e merrni edhe këtë pjesë modës, ose të themi dora e zezë, ose dorza e zezë, aktorëve ose artistëve tanë, të cilët e imitojnë një aktorë, ajo pikrisht është stili Rita Hayworth dhe ata të cilët e njohin gjuhën e artit dhe njohin më shumë, pa dyshim që dinë emrin e saj, por kanë mundësi të
informon tani që është Rome, pra është njëri. Emra, do të thotë që kanë falë dhe kanë lënë gjumë në histori, pa tjetër. Sot e përmendë edhe disa prej stigmave që janë në këtë si komunitet edhe që ju si gazetarë edhe ka u lumtu edhe pa dyshim që jenë në teren gjatër kohës në atë aspektin që analizon psikologjinë edhe analizon detajet e rrethit edhe të shoqërisë. Pse janë këta stigma se çka po i mbajnë ende këto? U fol ndoshta diçka edhe në takim me presidentin sot që e keni pas, tregona pak këto detaje. Po, patjetër në takim me presidentin, me kryeministrin dhe me kryeparlamentarin kanë qenë ato takime të cilat ne si gazetar kemi shumë më mbuluar me media dhe vetëm pamje kemi shumë më marr, mirë po takimi me kryeministrin ka qenë pak më i ndryshëm nga takimet e tjera sepse në takimin me kryeministrin thotë që aludon tek unë, por nuk e ka ditë se unë isha në konferencë sepse shkaku i maskës si gazetar, thotë unë e kam pranuar, thotë e kam pranuar një libër, por thotë kam dëgjuar edhe për emra të tjerë të cilët vinë prej komunitetit si Presley dhe Picasso e kështu me radhë, po pikrisht ka qenë prej deklaratës time kur unë adhurova kryeministrit Kurti një fjalor të gjuhës rome dhe kroate, dhe kur ja dhash atë fjalor i thash kryeministër, ky është një fjalor në gjuhën kroate dhe rome, po nëse institucionet e Republikës së Kosovës atë sa garantojnë ligjet në fuqi që 3% i komunitetit ku është prezant në një komunë kanë të drejtë ta përdorin gjuhën e tyre zyrtare tradicionale, e po ashtu edhe një gjuhë me 5% e saj ku kanë të drejtë ta përdorin si gjuhë zyrtare, atëherë nëse kjo garantohet spaku në komunën e Prizrenit ku është themi qendra e komuniteteve, në këtë rast komuniteti Trump, atëherë unë garantoj juve dhe ju premtoj, po kjo nëse realizohet që edhe në komunën e Prizrenit ta kemi me shkunat të mëdha, sepse mungon vetëm gjuha rome, e përveç asaj janë prezente gjuha turke, gjuha angleze, gjuha shqipe, gjuha bosnjake, dhe pse mos ta kemi edhe një shukar alen ose laço dive vaj term tjetër, mirë dita apo mirë sërët në komunën e Prizrenit. Nëse kjo ndodhë, unë do të përkëthe dhe fjallorën dhe gjuhën shqipe, edhe do të keni. Pra, kam lera komuniteti. Unë asë njëherë nuk shikona nga të tjerët dhe nuk dua të shikon nga të tjerët si inferior, po nuk dua të shikon ma super kvalitativ, ose dominu dhe shosërisë. Thjesht ka paradgjikime, ka stigma, paradgjikime që asë vetë ne nuk i dim. Okej, ne vim prej indis, prej ardhin e kem prej indis, ka pasur fiset të ndryshme, brahmanet, shudre, vajshie, i kështu me rallë, po nga si cili fis kam përfacu kaste, e qëto kaste sot i kje dhe në shekullin një stërin Prizren, ose themi në Kosovë, familja Berisha e cila meret me përpunimin e tokës më Arpagjik, edhe për ato është edhe e nuk ka e njohë në Arpagjik të Prizrenit, kush është marrë me përpunimin e tokës, familja Berisha, sy kaltrosha të bardh, 2 metra edhe Roma, po për Roma, për nuk në Roma gjithmon të racës e matë mbyllur, që kjo është edhe një paradgjikim, e pasaj që farë ndodhë me familjen Kryeziu, që janë kultivator ose promotor të kulturave të huja. Ju sot mund të shikoni në YouTube dhe i kërkoni bilbilat e Prizrenit, ndërsa gjithë orkestri është i komunitetit Rom, të cilët kanë pashqyru dhe kanë promovu kulturat tjera, por me gishtin Rom, mos harani. E pastaj çfarë ndodh edhe me familjen Muça në Pej, që i kemi Albina Muça, Bekim Muça, njëni prej bokserve, trajnerve më të njohur në kohën e tij edhe vajz, pra kemi Majlinda Kelmendi shqiptare e kosovare, po kemi edhe një Albina Linda Muça, boksere e komunitetit ton. E pastaj çfarë ndodh edhe me familjen Veshall, të njohur me kulturën e tyre të jashtëzakonshëm, të cilët kanë kontribuar në promovimin e vlerave muzikore të gjitha etnive, gjitha komuniteteve, çfarë ndodh pastaj në Feriza, nëse shkojmë te shkrimtari Xhamal Jashari, në fakt Sali Jashari, njëri që ka shkruar për farkatar, njëri që ka shkruar për muzicien, për artist, e kthehemi edhe në organizatën Durmi Shastano, që është renesansë e edukimit të vitit 1969, ku fillon të mbahet teatri dhe teatri përmes aktorëve, amatorë, të cilët sot janë profesionistë të fushave caktuar, po e kanë ruajtur gjuhën e tyre. Sot kemi policë, sot kemi mjek, sot kemi gazetar, sot kemi gjykatë, sot kemi deputet, sot kemi zëvendësministra, por jo pse ju garanton qeveria e Kosovës, po që thrasën është në emrin e tyre të vlerave. Nuk e di e kalumja si që ka qenë, qysh ka qenë, fakt, po besoj që edhe ligjet në fuqi, por edhe shoqëria kosovare, nuk mund të themi që kosovaret janë racista ose nuk e pranojnë kosovaret, sepse termi gjipsi është kultivu në Evropë, dhe pikrisht Evropa e kultivu këtë term gjipsi, ose pe e këthemi pak në gjuhën shqipe, nështë e mi vrashtë, po do të azbutin mirën artit, ma gjupë, kur të ty dikush ma gjupë,
mos e merë këtë thënje enkas vetëm për komunitetin rom. Nëse e marim të shtjelojmë këtë termin majob, hajde po e shtjelojmë. Nëse në gjithon shqipe, fjala majob dhe të thët, ose parafrazot, ose kuptohet diçka e urt, e keqe, pa prekshme, e jo e përshtatshme për shoqëri, atëherë ne mund të kemi një majob shqiptar, një majob amerikan, një majob turk dhe një majob bosnjak. Pra jo vetëm majob ti përdorim si term për komunitetin rom. Ah, sepse rom do të thot njeri dhe roma njerës, e nësë i themi dikush, mu së bo ma gjup, është me e minë, mi thonë, mu së bo ma gjup, po bonu rom, bonu njeri, së lo mirë. Apo jo? Pa tjetër që po, dhe ne, faleminderit shumë për gjitha këto detaje që në dhaj, si nga ana historike, si nga aspekti kulturore, gjithë shka tjetër dhe për minuta që i ndave bashkë me shikue si to, ana ka flutur u gëgja shpejt koha kështo. Herën tjetër, por shpesoj shumë që me të pasë prajmë studio për ma e gjallët edhe me këndu në fund. Sot po të faljem, ne herë tjetër keme na këndu këtë në studio. Pa tjetër, do të asje dhe gitarën, do të interpretojmë edhe poezijë edhe këngën, sepse ato dhe dim masë mirë. Me shumë, gracie, faleminderit shumë. Ishte i mersi.